Autobuzët që qarkullojnë në Tiran ofrojnë shërbim shumë herë më të mirë se më parë. Pas lajmit të mirë nga qeveria për rritjen e pensioneve kryetari bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ndau me kryeqytetasit një tjetër lajm të shumë pritur për të mëshuarit e Tiranës. Nga data 1 janar vitit të ardhshëm, udhëtimi për ta do të jetë falas. Dhe lajmi i mirë për pensionistët është që nga 1 janari ne do të subvencionojmë dhe transportin për pensionistët. E kuptoj që inflacioni, çmimet janë një stres për pensionistët, edhe teksa qeveria po mendon për rritjen e pensioneve, bashkia do të japë kontributin e saj, duke e bërë nga 1 janari udhëtimin falas për gjithë pensionistët e qytetit të Tiranës. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj inspektoi shërbimin e linjës numër 2 të urbanëve që operojnë në kryeqytet, e cila ka rinovuar plotësisht flotën e autobusëve të saj. Nga terminali lindor e autobusëve, Veliaj tha se edhe pse shërbimi i transportit është përmirësuar, çmimi i biletës për qytetarët nuk ka ndryshuar. Ndërkohë, dua t'i kërkoj mirëkuptim gjithë qytetarëve, do të jemi gjatë gjithë verës të angazhuar që të transformojmë një pjesë madhe stacioneve, do të vijnë tabelat e reja sipas një metodologjie që përdoret edhe në Paris, edhe në Londër dhe New York, pra ku secili qytetar e di eksaktësisht ku ndodhet linja dhe ku mund të lidhet me një linjë tjetër. Ndërkohë që lajmi i shkëlqyer është që për sidomos për trinj që janë më të afërt me teknologjinë dhe gjithashtu për turistët, në Google Maps tashmë janë hedhur të gjitha linjat e Tiranës. Linjet e Tiranës tashmë janë të disponueshme në Google Maps për të gjithë turistët që janë të lidhur me teknologjinë. Kryebashkiaku njoftoi dhe blerjen e flotës së autobusëve elektrik për të shëndërruar sistemin e transportit urban.